Brukseli u bën apel subjekteve politike në Maqedoni që të jenë të kujdesshme gjatë zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare. Apeli ka ardhur nga komisioneri Stefan Fylle në takimin që ka realizuar me zëvendës kryeministrin për eurointegrime Fatmir Besimi dhe ministrin e jashtëm Nikola Popovski. Fylle gjithashtu ka theksuar se Brukseli do të vënë në lup edhe zbatimin e kodit zgjedhor si dhe reformat e tjera europiane. Njoftuam se cilat janë progresi deri tashëm dhe aktet apo iniciativat që konkretisht do të bëjnë ndryshimin real në kuadrët e këtyre fushave. Gjithashtu diskutuam që si përfundim që agenda evropiane vazhdon të mbetet prioritet për Republikën e Maqedonisë në përbërjen e arshme të parlamentit dhe të qeverisë. Në këtë takim gjithashtu është vendosur që raundi i ri i bisedimeve të nivelit të lartë të zhvillohet pas formimit të qeverisë së re. Kjo do të na mundësojë të sigurojmë vijueshmëritë të gjitha reformave të cilat i kemi përmbushur deri tani në pjesën e legjislacionit dhe do të na sigurojë një dinamik më të mirë për zhvillimin e këtij dialogu drejt zbatimit formal të procesit të bisedimeve mes Maqedonisë dhe Bashkimit Evropian. Nga kabineti i komisionerit Fylle ka njoftuar se agjenda e bisedimeve të reja do të përfshijë më pak çështje. Fokusi do të vendoset te sundimi i së drejtës dhe te liri themelore, marrëdhëniet e mira ndërfaqësore, liria e medjave, pavarësia e gjyqësorit dhe zbatimi i kodit zgjedhor.